Shqiron duaj t'ju ashtroja juve, zotrin, se si e komentoni këta, është popullim, apo është një normalitet, aji një fuqie pashmangshme historike, si shtot kryeministri? Pa, jo, vetëm location i kryeministrit ishte pak folklorik, po edhe kryeministri u dukë që ishte pak folklorik. Pse, edhe, thonë, ishte? Në fakt, nëse shohim sot, ne kemi këtë vit të ri të regjistruar 2300 infermier, mami dhe fizioterapist. Është e kuptueshme që sistemi jonë shëndetësor nuk i akomodon gjithë këta të rinj, kështu që këta të rinj janë duke u arsimuar brenda vendit me agjendën për të larguar jashtë vendit. Dhe sipas gjitha statistikave, po dhe një analize fundit mos gaboj monitor, ishte rreth 120 milion euro që i shkaktonte dëm ekonomisë së vendit, largimi i një mase kaq të madhe njerëzish, dhe sigurisht që të përjetosh këtë farë emigracioni është si të përjetosh në fakt funeralin tënd, të marrësh pjesë në funeralin. Më jep një koment, Juli, lidhur me replikën në distancë të diskriminimit. Ju jeni të regjistruar për këtë zgjedhje? Po. Si të regjistruar kështu për të votuar, mendova se më the jeni regjistruar për të votuar. Jo, si parti politike, pres. Jo. Se më bëri përshtypje komenti politik ndaj kryeministit, folklorik edhe kryeministi folklorik, ç'a lidhje ka kjo? Po. Më duket shumë subjektive dhe politike. Por me qënë se më pëlqeu, ju a bëra pyetjen edhe mund të amirit e si sugjerim. Jo, po përgjigjen e more, që nuk janë të përfshirë dhe... Nuk keni të regjistruar për të zjerë, të regjistruar një? Nuk besoj se kërën bësh komentatorin e komentit, më këpëm, kam pështyven që ti kejnë qëndrim për të ndojtë. Jo, unë komentoj që farë të dua, ku dhe marë rudzime vetëm nga Blendi, po... Po falem dhe për... Ajo që po te, më shë komentit... Nuk jam në zgjedhje dhe nuk kam për të marë pjesë në zgjedhje. Basi mund të ikë, nëse kryeministri... Më pëlqeu realisht, do me thënë, si komend politik... Nëse kryeministri a delë të më përzej, mund të ikë, do. Ndaj po të them, pra e rinovoj me këtë që sa po the, që qëndrimi ytë është politik, por shumë interesant dhe efektiv, ndaj mere si kompliment, por edhe për tënë do me thënë që je goxha politik. Por ajo që unë do doja si një aktivist, të tëftoja të bëje, është ashtu si zvëndës ministri në asohë një të dhëmë tjetër. Aktivist politika, po jo politik? Po, nga kjo që po dëgjoj më politik se sa politikanët. Jo, të them. Se kuptova. Thirja jote si aktivistëm? Jo, po të ty si aktivist. Ajo që unë do tëftoja të bëje si aktivist, është që ashtu si kundër zvëndës ministri në ndimoj me informacion shtes lidhën me raportin e Bankës Botërore që ti sole, që te që kemi të fundit në rajon edhe doli që pas kemi pas një rritje, më të madhe se sa më herët. 10 shtetet që kemi. Po, ajo që unë do tëftoja të bëje, rritje për të fundit. Sepse personat si ty janë aset të këti vendi, është që të tregojsh pak edhe më strategjik, politikisht, dhe të kuptosh që qëndrime politike, besoj për mdjek, qëndrime politike duhet kuptosh që nëse ti bën një koment nda x politikani, po y politikani, duhet të kuptosh se në kanalet e kujt mulliri shkon e mbyllur, e mbyllur Blendi. Po jemi në një ajo, jo, ajo që doja të thoja është kjo që... Me që po flasim për arsimin është leksion. Nëse, jo, shko, unë jam pedagog në Universitetin e Tiranës, por nuk është ky synimi, nuk është për leksion, nuk është që ke nevoj. Por ajo që po them është kjo që duhet bërë kujdes, sepse shpesh herë duke u nisur nga kostumi i teknikaliteteve, bëjmë deklarata dhe qëndrime politike që vlerësoj shumë e vlerësoj shumë shtypjen që do të duhet të fokusohesh atë ajo që do të thojë ministri duhet të duke mbyllur është vetë diçka statoj për parim 2300 infermier një sekond dëgjojmë nga zonë fizioterapistë duhet të shqetësonin më shumë se sa e shkoj.